Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Niko Peleshi nga Bilishti i pyetur rreth funksionimit të skemës së parë ditë bëri me dije se fal kësaj skeme janë 11 milion euro të rezervuara për diversifikimin e ekonomisë, për ekonomi bujqësore ose jo bujqësore. Teksa nga ana tjetër Peleshi theksoi se skema kombëtare dhe i pardi nuk mund të mbivendosin njëra tjetrën. Nga data 30 nëntor dhe deri në fund të janarit është afati 2 mujor i pranimit të aplikimeve në skemat e IPARDI-t. Tre fusha që mbështet IPARDI nga 50 deri në 70% të vlerës së investimit me grant. Ata kësaj që bëhet fjalë për para falas, pra për grant, për investime në fermë, është fusha e parë, për investime në agropërpunim, fusha e dytë dhe 11 milion euro, pjesë e paketës për 94 milion euro, janë rezervuar për diversifikimin e ekonomisë të fshatit. Do të thënë për ekonomi bujqësore apo jo bujqësore, ndihmëse plotësuese në fshat, siç mund të jetë për shembull agroturizmi, inkubatorët, punishtat të prodhimeve tipike, bimët medicinale e të tjera. Natyrisht që është një sfidë për ne tani absorbimi i këtij fondi, shtuar edhe skemën kombëtare, e cila do të jetë përsëri rreth 2.6 miliard lek, do të thotë më shumë se 20 milion euro këtë vit. Nuk do të ketë mbivendosje ndërmjet skemës dhe është era e parë në fakt që po e bëj të ditur dhe po e sqaroj publikisht, skema kombëtare dhe IPARDI nuk mund mbivendosin njëra tjetrën, ky është dhe kushti i IPARDI-t, pra ato çka nuk mbështet IPARDI do të mbështesë skema kombëtare. Është e vërtetë që IPARDI është edhe më rigoros si program në këtë pikë, nuk mund të aplikosh pa qenë i pajisur me NIP të fermeri. Të gjitha këto Peleshi i bëri me dije pas një takimi të zhvilluar me strukturat e Partisë Socialiste në qytetin e Bilishtit.